rruga drejt bashk ekzistencës demokratike dhe mirëqenjes së çdo shqiptari kalon përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme. Tani për të arritur aty ka dy mënyra. Mënyra parë është me dialog. Dhe sot kemi shansin ta zgjidhim me dialog. Lulzim Basha në këtë dialog nuk përfaqëson veten e tij, as vetëm Partinë Demokratike, as vetëm opozitën. Unë shkoj në këtë proces me vedijen e plotë se përfaqësoj interesat e një bashkimi të jashtëzakonshëm qytetar, bashkimit më të madh popullor. Ndaj, e kam shumë të thjesht të bëj kompromis, të gjej gjuhën e kompromisit politik për gjithçka që më takon mua dhe Partisë Demokratike, por nuk bëj e nuk do të bëj asnjë tërheqje për gjithçka që i takon fateve të qytetarëve, fateve të demokracisë shqiptare, fatit të zgjedhjeve të lira e të ndershme. Zgjidhja që ne ofrojmë është zgjidhje ndershme. Nuk po i kërkojmë pushtet në tavolinë. Nuk po i kërkojmë të shporret me gjithë se e meriton të shporret për çfarë i bëri Shqipërisë, por i kërkojmë të lejoj popullin të vendos me votë të lirë e të ndershme. Uroj që të gjitha palët të përdorin këtë shans për t'i dhënë fund me dialog krizës politike, për t'i dhënë fund me dialog Republikës Vjetër dhe për t'i dhënë shqiptarve Republikën e re të ligjit, drejtësisë, të demokracisë dhe lirisë. Por, le ta kenë fare të qartë, se ne jemi të bashkuar dhe të vendosur për ta çuar këtë betejë deri në fund. Fundi nuk do të jetë votim pa opozitën. Fundi nuk do të jetë shpërndarje e popullit. Fundi do të jetë fitoria e kauzës tonë të drejtë. Ndaj le të urojmë që sot arsyeja e shëndosht mbi zotroj edhe në mendjet e smurat pakicës që ka kapur peng popullin dhe do të marrë peng zgjedhjet. Ta urojmë, ta shpresojmë e t'i lutemi Zotit edhe për kundërshtarët tanë. Të shpresojmë që rruga e arsyes dhe dialogut do të na çojë drejt një bashkimi kombëtar për Shqipërinë Europiane, sigurisht me harmoninë dhe pasurinë e pluralizmit politik brenda. Një gjë është e sigurt, përmes dialogut ose përmes përballjes, populli do të fitoj gjithmonë. Zoti e bekof Shqipërinë, Zoti i bekof shqiptarët.